Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta paralajmëron nisjen e konsultimeve me aleatët në qeverisje, Partinë Socialiste për kandidatët në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Ai tha se nuk do të ketë zona të ndara mes PS-s, LSI-s dhe aleatëve të tjerë, por marrveshje për të përzgjedhur kandidatët më të mirë. Nuk besoj se do të ketë zona të ndara midis Partinë Socialiste, LSI-s dhe aleatëve të tjerë, por do të ketë një marrveshje për të bashkuar përgjegjësitë me qëllim përzgjedhjen e kandidatëve më të mirë, pavarësisht siglave që ata mund të përfaqësojnë. Ndoshta javën e ardhshme do të kemi mundësinë të shkëmbejmë mendime për ndërtimin e këtij procesi. Sa i takon shprejës së Berishës pro kandidaturës së Bashës për kreun e bashkisë së kryeqytetit, Meta shprehet në këtë mënyrë. Zoti Berisha me shumë drejt e ka shpallur zotin Basha si kandidatin për zgjedhjet ardhshme të bashkisë Tiranës dhe mendoj se ka plotësisht drejt pasi u bën 10 vjet që zoti Berisha punon për të ardhmen e zotit Basha, kështu që leta bëj betejë zoti Basha për të ardhmen e zotit Berisha. Por a ka një ngërç mes PS-s dhe LSI-s, pas shprejes së Vasilit kundër testimit të mjekve, Meta thot se deklarata e Vasilit nuk ka kurfar ndikimin në këto mardhënje. E nuk ka të vjes pak mardhënjet midis LSI-s dhe Parti Socialiste për kundërzi, to janë mardhënjet e për solide dhe bashkëpunuse. Mëtej Meta lajmëroj se kuvendi do të shprejt këtë të ejnte duke miratuar vendimin dhe përbërje në antarve të Komisionit të Përbashkët pozit-opozit për të zbatuar marveshje në djetorit midis majorancës dhe opozitës.